ishte zgjedhur prizreni që Akademia Diplomatike e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës në bashkëpunim me Fondacionin German Friedrich Ebert në Prizren nga sot të filloj edicioni 3 i shkollës pranverore për diplomatët të rinjë e ku temë kryesore e kësaj shkolle ishin sfidat e diplomacisë moderne. Lidhur me këtë event të rëndësishëm, sot ka folur për televizionin Besa zëvendësministri Petri Celimi, cili pohoj se në fakt ministria jonë po entimin kryesore ka Prizrenin. Andaj, këtu jemi që të sjellim evente parsore të ministri sonë. Akademia Diplomatike e Ministrisë së Punëve të Jashtme ka vendosur që në Prizren, tamam në shkollën pranverore, që do të zgjatë një javë, ku diplomat nga mbar bota, prej Tajlandës dhe Kostarikës deri në Malin e Zi dhe Shqipërinë, janë në Prizren, marrin mësime në fusha të ndryshme të diplomacisë, diplomaci publike, diplomaci klasike, protokoll, me arsimtar shumë të famshëm, ambasador nga mbar bota, prej Amerikës deri në Gjermani. Edhe kjo është një mundësi e mirë që në Kosovë këta dhjetra student diplomat të rinj të ministrive të reja të vinë në Kosovë, të lidhin miqësi me Kosovë, me diplomatët e Republikës Kosovës dhe në këtë mënyrë ta afirmojnë Prizrenin, ta afirmojnë Republikën tonë, ta afirmojnë diplomacinë tonë dhe të jenë ura lidhëse për të ardhmen. Petri Celimi ka shpjeguar dhe prioritetet e politikës e jashtme të Kosovës, rezultatet e drejtashme në orientimit strategjike për të ardhmen. Ai ka kujtuar hapat në për cilat ka kaluar Kosova deri në ditën e sotme. Ministria e Punëve të Jashtme është dedikuar Prizrenit shumë. Ne kemi pasur një konferencë madhe ndërfetare para 2 vjetëve këtu ku kanë marrë pjesë mbi 300 mysafir nga mbar bota, lider fetar, lider nga 57 vende të ndryshme. Si vjetë kemi sjellur Prince Charlesin në një konferencë tjetër të karakterit ndërfetar, vizita parë mbretërore në Prizren që nga rënja e Perandorisë Otomane. Kemi sot Akademi Diplomatike dhe kemi pasur edhe evente tjera. Prandaj, Ministria Jashtme është dedikuar Prizrenit, është dedikuar që ta përdor Prizrenin si një platform të komunikimit, të promovimit të Kosovës, të promovimit të vlerave tonë dhe njihemi rahat në këtë qytet, është gati si joni. Nga ana tjetër, drejtori Akademisë Diplomatike të Kosovës, ambasadori Skënder Durmishi, është shprehur se vetë tema jonë në cila po trajtohet këtu sfidat e diplomacisë moderne japin për kuptuar shumë, kurse në Prizren mendojmë se është një atmosferë e mirë, jo vetëm e traditës dhe trashëgimisë, por edhe vetë mikpritjes dhe natyrisht edhe një propagandimi pozitiv për Kosovën. Si Kosovë kemi disa prioritete dhe urgjenca specifike, por pas një kohë jo shumë të largë, shpresoj diplomacia ekonomike do jetë numër një. Ambasadë e suksesme do jetë ajo që sjell investime, që bën promovim të produkteve tona, pra duhet merrim gjithë një ma shumë edhe me ato gjëra që na presin të ardhmen. Tema kryesore e seminarit, si që këni pa vetë, është sfidat e diplomacisë moderne. Dhe me thanë, për qenë efikase, një diplomaci duhet jetë moderne, duhet të kapë, të regjistrojë dhe të artikuloj sa ma fuqishëm që është e mundur kërkesat e kohës. Pra mediat sociale, interneti, televizioni, mënyrat e komunikimit me Twitter, në ndishka diplomacia digitale që pëquhet. Prandaj, kjo është qëllimi. Prizreni sigurisht është nga qytetet ku me shumë kënaqësi sillim mysafirë tonë, profesorët, mbajmë ligjërata, si që është edhe ky seminar gjatë kësaj jave, sepse përveç se do të shpjegohen tema nga profesioni, këtu në këtë ambient, do të kenë rast diplomatët që kanë ardhë, si që kanë po nga disa vendet botës, kemi nga Tajlanda, nga Kostarika, Malta, Polonia, shumë për tyre, shumica në faktin për hertë parë në Kosovë, edhe në Prizren, dhe mund që shpjegojmë shumë që kanë nga ky realitet, nga ky qytet i mrekullueshëm, qoftë nga arkitektura, po traditat, njerëzit, kultura, toleranca dhe kështu me radhë. Shkolla pranverore për diplomatët të rinjë të organizuar nga Akademia Diplomatike do të vazhdoj punimet deri ditën e premtë. Në këtë kuadër do të mbahet edhe një tryezë rumbullakat me drejtor të akademive diplomatike nga rajoni. Sipas programit gjatë seminarit për diplomacinë dhe marrëdhëniet ndërkombëtare do të lexojnë profesor eminent dhe ambasador me karrierë nga Berlini, Iowa, Qendra Marshall dhe shumë të tjerë.